I ndëruar profesor doktor Berisha, jam shumë i lumtur që sot kam pezulluar të gjitha gjendën time nga Italia për t'ju bashkuar foltores, sepse askush nuk mund të jetojë sepse asnjë patriot nuk mund të jetojë arritjet e tij kudo qoftë, po qëse vendlindja e tij dhe populli i tij nga ku ka priardhjen jeton në skamjen që mëkateria edviniste e bashk mbështetur nga miskinizmi bashkian ka lënë në mëshirë të fatit Dibrën dhe gjitha zonat rurale të Shqipërisë. Profesor doktor Berisha, në gjysmën e bisedës tuaj përdoret dedikimin ndaj Kosovës, sepse Kosova është po ashtu gjysma e vendit të Shqipërisë. Ktu bashkë me ne, që janë po aq të ndjeshëm sa ne, për Shqipërinë dhe për fatet e Partisë Demokratike, kemi shumë kosovarë miq të ardhur enkas bashkë me mua, të cilët doja t'i përshëndes. Faleminderit. Foltoria, profesor doktor Berisha, kanë nga Italia për të marrë pjesë foltorën, ka dërguar mesazhin se do vi edhe ka. Faleminderit. Foltoria pikëspari doktor, që në herën e parë të saj i riktheu shqiptarëve dhe shesheve sallave të kulturës dhe të artit dhe të historisë, pikëspari hymnin kombëtar që prej 8 vjetësh ishte kancelluar nga cili do event qeveritar dhe politik, pasi që ndoshta open, s'po e them pastaj pjesën tjetër, po bën gati që të këndohej hymni e për çka punojnë në vendin tonë Shqipëri. E s'po vazhdoi pastaj me epitete ndryshme. I nderuar doktor, po dohesh ka ta ndisur, këtë e konfirmojmë gjithë. Unë do të doja t'i lutesh si qytetar pikës pari dhe si demokrat pikës dyti, ish kryetarit Peng Basha, ashtu si që dhe ju e parafrazoni me drejtë. Nuk mund ta mbaj Partinë Demokratike nga shfaqjet vandamiste të ditëve të fundit, se nuk e mbron dot as Erdogrul Saljani, as Vandam Bardhi, as Angelin Juli Duma, e as më pak Filxhane Tabaku. Partia Demokratike janë baza. Partia Demokratike janë baza, janë këta njerëz që kanë të mbushur sallat, janë ata të rinj që nuk punojnë dhe që enkas po ju përgatitet terreni që vetëm në mas e djatha të bojkotoj Shqipërinë për të pasur një terren deri në 2013-30 siç e parashikon vet. Kriminali shqiptar Rama i mbështetur po ashtu nga personi që drejton të ne, edhe me bashkëfajsin të uaj. Ne duhet bashkëpunojmë të gjithë bashku, që t'i kthejmë dignitetin dhe suverenitetin Partisë Demokratike për t'i dhënë platformën e durë Shqipërisë. Edhe unë dhe herë të falënderoj me gjithë zemër, edhe jam shumë i mirë njojës edhe i emocionuar për faktin se ju më shkruat në mesaj mua se unë do vinë foltore, jam në Itali në një krahin, do vi dhe me dy miqt, me miqt mi kosovar të marrin pjesë dhe ju jini sot këtu mu ndëroni jashtë mase. Dhe ju garantoj që do bëjmë gjithë shka që ju të merë një pjesë zëri juaj në votimet e këti vendi dhe në vendimet e këti vendi të marrë vendin që meriton të ndigjohet, të vlerësohet si qytetarëve të tjerë.